bashkia. Fillimisht, si është atmosfera ty, Fiorella? Dim që është fortifikuar, si kurse dhe kryeministria, edhe kjo godin. Me nën kontrol nga policia e shtetit, jo vetëm efektive të cilët e kanë rrethuar të gjithë godinën, por me anë të kamerave ne kemi dëshmuar edhe që efektive të policisë tashmë ndodhen edhe brenda godinës për të shmangur çdo skenar për sa i përket protestuesve të cilët duhet të mbledhen sot në orën 18 përpara kryeministrisë dhe së bashku me fikset e zjarrta të gjitha mjetet, siç shikoni në këtë pamje, janë me kundra gaz me elementat e tyre për t'i bërë dhe të gjithë protestës dhe për të paktën organizuar të gjithë mbarvajtjen e protestës. Duhet të themi që Bashkia e Tiranës prej muajsh është një godinë ku është protestuar nga ana e opozitës për largimin e kryebashkiakut Kuterion Veliaj dhe duke referuar dhe presidentit të protestës së fundit që është thirrur nga ana e opozitës, duhet të themi në 11 korrik ku e u protesta fillimisht u thirr në bulevardin Dëshmorët të Komit dhe më pas protestuesit u zhvendosën përpara Bashkisë së Tiranës dhe duke referuar këtij presidenti policia e shtetit ka marrë masat që ta rrethojë, ta marrë kontroll që në këtë moment, që në momentet e fillimit, duke mos ia lënë minutave të fundit organizimin. Duhet të themi që të gjithë të mbështetësit të opozitës, të cilët do të vinë më pas, do të vinë në Tiranë, të cilët vinë nga rrethet dhe sidomos që vinë nga zona e Veriut, do të mblidhen fillimisht në sheshin Skënderbej, që më pas të organizuar të drejtohen drejt bulevardit Dëshmorët e Komit përpara kryeministrisë ku të bashkohen. Ne të mund që të dhe zëra nga protestuesit për sa i përket protestës së ditës së sotme, por duke që tashmë jo vetëm Bashkia e Tiranës, por edhe Ministria e Brendshme është marrë në kontroll si gjithmonë nga ana e policisë së shtetit. Pas godinës së Ministrisë së Brendshme ndodhen efektiv të shumë të policisë së shtetit, të cilët janë në gatishmëri për çdo skenar të opozitës, të cilët kanë paralajmëruar një protestë pa fjalime, një protestë ku sipas tyre, sipas të gjitha kontakteve apo bisedimeve që kemi pasur me anëtarët e Partisë Demokratike dhe të opozitës do jetë Okej, mirë. Ka një ngjecë ndoshta të figurës për sa i përket. Po. Okej, mirë, përfundoi Fiorella, por ndoshta ka edhe pak probleme. Dakor, do t'jemi sërirë së bashku, jemi një transmitim të drejt për drejt, kështu që mund të ketë edhe problemet të vogla teknike, jemi duke kaluar me gjithë gazetarët tanë lidhjet e një pasnjëshme për të përcjellë situatën, se si është ajo tani, gati 12 minutat pak të nga orari zyrtar i nisës së kësaj proteste. Kështu që nga Bashkia do të shkojmë tani te kryeministria me Ervin Koçin.